Gjatë lartë jetën dhe veprën e tyre heroike. Lavdi dëshmorëve Tadeu. Hajde, të munin. Na donë që është vetëm hek. Së bashku me organizatën e veteranëve e në veçantit familje dëshmorëve Tadeu. Sot Krimi, i liri. Kur vetë po digje i gjaketër hoqi, që që kus dakët t'janë dali, zemë luani, një tjazë poqi. Ai se ju doni gazeta? Bravo. Hajde marrë qikata. Vëtë pak. Minë dhe kabi që ashtë në të Kë keni këtu? Vlan? Kë nga këta? Arjani? 18 qershor të vitit 1987, me dore ertë kriminale, u vranë 4 punojës policie, të cilët sot policia shtetit në bashkëpunim me familjarët dhe bashkin timar organizojnë një ceremoni në nderin tyre për kujtimin e tyre, cili dhanë kontribute dhe është një shembull frymëzimi për gjithë policinë e shtetit, cilit do të kontribojnë për realizimin e gjithë detyrave dhe objektive që ka kjo organizatë. Ceremonia ishte një ceremoni përkujtimore, ndaj dhe ne sot u mlodhëm dhe bëm përkujtimin e këtyre 4 dëshmorëve të Tadeut. Ju faleminderit. Vinë me Berati Fatosnan, kishë bërë një metingë dhe këta po e shoqëronin deri në poshje. Edhe po kalon me blind. Këtu ishe Musa Protodori, kishë ata kriminellet aty, edhe e pritë me predhë. Predhë e parë edhe goditi tangu më përpara, edhe mori flak. Nuk arritë do të dilin. A i shoferi tangu dhe kam në fshatit tim, me zorë doli në tangu dhe iku me vrap. Si shuhet ai? Gjysho Male. Gjysho Male. Ishe dhe qatë dhje policë, po këta i ke brana nuk kishim mundësi të dili, u dojnë. Ne s'kishim qatë të bërni. Ju ishit këtu, prezent? E keni parë si ngjarje? Unë kam qenë këtu lartë ku ktheu tankun e. A i tanku u dojnë këtu. Unë ishe më të po i ka parë terrorizet e tyre kriminele. Po kushi ashtu pasaj, kushi stabilizoi situatën? U aseruam shumë. E razuam ata të tjerë. Era me preda godinës, e rëzuan ata ikën. Bile një ishte dënuar me bukim të përjetshëm. Me i kursori që kishte. Të tjerë po shikonim. Të gjithë po shikonim çfarë do bënim. Ç'është bënim? Ja kjo që e tërë historia. S'kishin asnjë fajt ata. Ata po shoqëronin atë deri në poshje. Në poshje ikën pasaj. Ka thosam në me suitën e tij që kishte.